Ó, doctor Rizbe. Ura. Ó, tamam tek baba veci şu. Yo yo. Yo, hayt hayt bira babam, bira. Ó, bab, hayt. Bira. Hayde mu su bomerak se kret bot mir. A posul çi. Çay min aktu. Hayde be bab. Hayde. Aman kes kemer kes kemer kes kemer. Hayde ma çekine bre bab. Çak o baba. O, dışka nuk piftuf klima maray. Po që i dhe klima, po që klima, pëse ku e ko? Droma ka posë për fundi që atë të hauba e kështë këti... Ka dalet qyri. Merë frim. Merë frim. Edhe një herë. Allah hile. Edhe një herë. Mirë, këtë u për para. Na e ma bozi. Kështë në lësë këtë herë? Rishpak. Rishpak. Na e ma bozi baba jatë? Lutna, vish pak. Vish ta spjegoj shkako, se tani ta spjegoj krejt. Urna. Mas pori, pi vjen zheg, spiftu e fetima. Dil që ta nën knej, le mu të pacientit, lutna. Hajde që atështim nërmjet. Urna, zotrina e. Doktor Rish, se boba i vogës të pëdim e kalzu. Shka? Po njërësitet. Po? Qilma deren. Of po nërth, of po vjen zheg. Of po nërth, of po vjen zheg. Maru ka me ka. Dhe... Më ka zhullu ka bo shlung, ta na unë ta bo. Në shta më se ko për qëta. O, ti, zotni, atër ka për që atë e berberi e ki pru të unë e ka minu. Të më dhejme të bërse këna hjek dhe këna rritë, e të ja krej, e të ja elmu, e të që i pa mojë. A disa këna hjek, hiq knej, qitë këtu. Une, të shatë që kë... Po duket mirë. Mirë, nuk piftuf diçka, me mujtë më më janë rejtë pa klimën, ose me musha erë. O, në shpëdi ku e ka klimën, baba. Unë të kalzova, ke reja me ko për para për funi, këti gjoja vetë. Ti e djali me e ma bazit. Po. Dhe me thonë, ti e djali i mirë e brasë. Ti s'po nishe mirë, nuk po thamë jam i miris, po i naimit. Po kjo gru e ka mirin. Aja, kjo ka posë edhe i gru para me rrisë, ka posë e amin le bibe. E mund posë i kopilë, më ka bo ma heret me tonë. Po që shtu e më rrëjtje tim, pasha zutin, qëta ku më posë zotë, qëta me në qëta ka. Ta bavi që ta nani, që shë ke fit gjinin? Që, te kë. Që shme? Po kë spaska. Ha, shka i ka posë para luftë, na! Qërë? E të mërë në rritë nga përra, kërësit ka që kanë shkërë në ajta. Mire të kështu, këgja mirë dalë veç pak, a banë? Banë, banë, sa du, veç me sëmë qështu. Ja, në qështu për thëmë. Nalë, unë e ma zhvillë isha ku, po jëmë rritë pa to më lëgjini, pa të ka dhej. Ma shalak shumë mirë. Nej, se ka bo dhe pak me hongër, po mirë ka ke mirë. O, s'kisha to më lëgjini, a besën. E që hajshe? Dhe me të kërë bukës të mërë. Ma kërë fëshmive, apë kërë fëshmë dhe bukë, më shi qërë babalarë të thëjithë me ta me gjinit, po që të lullu bëjshin. Nëjse, mirë shumë. Që shkruja dhe borë në doktoresit, për të dhim ke zamra për babën. Që? Kë, si mbas meje, nuk ka kur gjëheqë. Po. Em një babës? Najma Bozi. Najma Bozi. Najma Bozi. Mosha? 60 vjetë, që di, që shtu e kom gjithë, që shtu pëllon. I martun? Dihet, edhe një shpalje që ka posë në zëjës. Në ti, privatisht që ka bo problem i ti, jo jemi, këtu të na kemi ardhë në kontrol. O kry. Mirë, në regull. Dhe gjë, pa. Ishkry, paracetamol, po. Vitamin C, po. Edhe magnezium, edhe andol. Edhe një fungës me fladit. Po, fuze me fladit gjithqysh. Qaj funi, shka ke andol? Andol, po. Na nuk e përdurëm andol, vish pak ta vetë e mihrinë, bre, më falë, vish 5 minutë. Hajt, lutë në vete. Mihri, kalemi këtu, jena të doktore, këm pruna ime dhe sa me të vetë, dhe paracetamola, po thëtë doktor Resha, me aqit paracetamolat. Edhe andol. Edhe andol. Po thëtë jo, me si aqit. Dhe që kam i qitë, pra, që kam i shru? E që kam i qitë, që kam i shkru? Viagra, po të shkru, edhe Viagra. Oh, nuk e ka moshën të me marë Viagra. Po thët, nuk e ka moshën me marë Viagra. Besoj që s'ka nevoj. Besoj, po thët, që s'ka nevoj. Qitja, po thët, qitja ti, dy paketa, trija, së të mësh. Ani miri se pja shkrujmë. Ka dole, ndëgjëm. Dy paketa, a jënë shumë. Masi po tekeni ju, unë e mojmë ja shkrujt një pacet, jënë dhe copa,
I përdor masi veç po don. Mirë po nuk ka nevojë, besoj që ka nevojë. Shkruaja 2. Shkruaja 2, hajti. Jo, jo, një, një mjafton. Shkruaja se janë më jallon e pak. Sa ti s'kam nevojë po shtek çelën babën me dek s'kam. Jo, jo, një bollë, bollë. Ja ka dia. Po thunë jo, a? Po. Vallai s'ka pas nevojë, po kena pas një dy kredita i kem. E myti stresi, bava ki për qatako. E, a pe shef, ndëgjo, krejt këtu pasojat që ti pithu jo në zet, jo temperatur, jo ftoft, jo ane, jo këni, këtu e në pasojat stresit. Së mundja që banë mas shumë ti probleme o stresi, se për ndryshë kështë o mirë është, ja, edhe ti mashallah. Familiarisht ti më sëfërë, na për të ka të zëjë rëpë s'këna bojtë kur. Preve? Jo, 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 heqë. A ki numër telefonit? Numër telefonit kam, po nësi babës pak më vje ketë qërdush. Hajt, hajt, ama numër telefonit. Shkruje që të. Kukuqa e pas ke guhën e gotë. A, për guhën familjarisht e kem guhën e gotë. Bësë kur qohëm me babën, sa ba. Nuk i lojmë si tish, me guhën i lojmë si. Fap në herë, si të anis me nëzë dili, me nëmë me nizat me guhën i tramon. Së kërë bëllica me besht. Fjaf, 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 fjaf. S'ka problem. Bob, nisu ti se vim tash. Ti bi kokrat. Qërë shka? Orna. Për shkoj. Ani. Ditën e mirë. Ditën e mirë. Ditën e mirë, dhe këtëresh. Ditën e mirë. A po vjenë sonte? Vesh për shkoj pepini kokrat, për prez detëm kuqen veshtë dhe të sakët të mirë. Ombo se pe kokrën, se që ku e ki kokrën. Ciao. Me zi pres me ja thonanës, qëndash një këmëra.